penar. E nëse ne mundësuam që spitalet rajonale të ridimensionohen dhe sot të kenë shërbimet esenciale, duke siguruar mjekët specialist, duke siguruar që spitalet tona rajonale të kenë aparaturat radiologjike, të kenë llojet e analizave laboratorike që të mos ketë mungesa në shërbimet bazë, por edhe ato të specializuara, që Tirana mos jetë pika fikse e destinacionit për të marrë kujdes shëndetësor, po spitalet rajonale, polet e spitaleve në katër rajonet e vendit të fuqizohen. Ky është objektivi ynë. Dhe këtë do të arrijmë që çdo qytetar të marrë shërbim cilësor afër vendbanimit. Ky është objektivi ynë. Ne duhet të sigurojmë që kujdesi shëndetësor të mundet të sigurohet afër vendbanimit. Duhet sigurojmë cilësinë e shërbimeve. Duhet sigurojmë që çdo qytetar, sidomos ata cilët kanë më shumë nevojë, të mbështeten nga politika tona, duke mbështetur gjithashtu financimin publik për shëndetësinë. E të mos harojmë që siguruam për më shumë se 400.000 qytetarë dhe vijojmë sigurojmë barna të rimbursueshme. Ku alternativa e parë dhe të vetmen në listën e rimbursimit barnave është falas, por a duhet bëjmë më shumë, pa tjetër që po. Ne do të mundësojmë që pensionistët, që grupet më në nevoj, ata pensionistë që kanë pensione jo të larta, të mundet që të aksesojnë edhe një listë të pajisjeve mjekësore, sikurse janë fishat e diabetit, hapi parit cilave për rimbursimin e tyre është hedhur tek fëmijët dhe tek të rinë deri në 25 vjeç. Po, do ta bëjmë dhe këtë. Por nëse ja kemi dalë deri më sot, dhe nëse ja dolëm të përballemi dhe pandemia të mos na gjunjëzoj, të mos harojmë që faktori përcaktues është aseti ynë më i çmuar, janë mjekët dhe infermierët tanë. Dhe për të cilët investimet nuk kanë dalur, qoftë për përmirësimin e kushteve të punës, qoftë për rritjen e numrit të mjekëve specialist, qoftë për premtimin e mbajtur edhe në kohrat vështira. Në dy mandatet e qeverisjes son, 63% janë rritur pagat për mjekët dhe infermierët. Do të vijojmë të rrisim pagat për mjekët dhe infermierët edhe këtë vit duke filluar nga një korriku. Edhe pse po përballemi me vështirësi, ne do ta çojmë deri në fund zotimin ton. Dhe brenda këtij mandati, pagat për mjekët dhe infermierët do të rriten deri në 40% dhe nuk do të ndalemi këtu, sepse autonomia spitalore si një model i ri për menaxhimin dhe financimin e sistemit spitalor në vend do të mundësoj që stafet tona mjekësore të paguhen sipas performancës. Por nga ana tjetër, ajo çfarë na intereson përveç mbështetjes mjekëve dhe infermierëve tan, është shërbimi ndaj njerëzve. Dhe ne duam që të eliminojmë çdo praktikë abuzive apo korruptive në sistemin shëndetësor. Dhe autonomia spitalore është pikërisht modeli dhe instrumenti që do të çojë në eliminim të çdo praktike abuzive në shërbimin shëndetësor. Dhe thënë kjo, nuk kemi përfunduar. Nuk kemi përfunduar, kemi ende shumë për të bërë. Shëndetësia është një kantier i pambarimt dhe transformimi i shëndetësisë kërkon vullnet, kërkon këmbgulje, kërkon energji të pashtershme. Por nga ana tjetër mos harojmë që shëndetësia pikë së pari mbështet jo vetëm shëndetin publik në tërësi, por mbështet dhe ata që janë më në nevojë. Dhe mos harojmë që politikat tona, programet tona kanë qënë dhe vjojnë tjenë të orientuara drejt për kujdesit të atyre që kanë më shumë nevojë. Dhe që ta bëjmë këtë, na duhet të jemi bashkë, na duhet të jemi
aty për të zgjidhur problemin dhe secili ka një rol shumë të rëndësishëm. Un do t'i jepja fjalën një bashkëpunëtorit ton, me cilin konsultohemi shpesh pavarësisht se I përket sektorit privat. Dhe dua të them që kemi debate shumë të forta me Anduel Çekrezin. Përshëndetje të gjithëve. Faleminderit për ftesën. Në fakt, nuk do ta filloj nga debatet, po e fillojmë një herë të shpjegojmë se çfarë është bërë paktën për sektorin e energjisë diellore. Më shumë në fakt kam qenë një zë përcjellës që I përket pikërisht atyre vetë prodhuesve, e cila fal aty uzimit që ne e kërkoni me insistim dhe gjetëm tek ju mbështetjen dhe arritëm ta bënim. Ishte pikërisht ai udhëzim në 2019 që I hapi rrugë pikërisht këtij sektori të vetë prodhuesve, të cilët me anë të instalimit të paneleve fotovoltaike tek çatitë e tyre apo sipërfaqet e tyre të pashfrytëzueshme, mund të arrinin të kishin një kosto më të reduktuar të energjisë elektrike, që për një lloj do të thotë kosto prodhimi më të ulta edhe për konsumatorët e tyre. Këtu mas shpinës time në fakt kemi një fix një skem se si në fakt gjenerohet energji elektrike, mund të akumulohet në akumulatorët e baterive dhe në përmjet karikuzve të makinave elektrike, karikohen makinat elektrike të cilat e konsumojnë ata. Kështu që ndoshta mund të bëj pak më ndoshta detajuese. Të rinjë që janë trajnuar në pako, por do doja të gjoja nga Arjoni se cilat kanë qënë sfidat e para të implementimit të një projektit të tilë në Shqipëri. Më duket se punot, po. E para njërë të pak që borç për të djelin, se... Faleminderit gjithve. Knajësia është besoj e panelit që në këtë pak mundësi sa kemi të shprejmë atë që duam të dim rreth, ose që besoj unë një pjesë e madhe ftuarve që janë sot që shikojnë që janë moshere, po shohin rreth gjuhëve dhe mundësive të programimit. Ne kemi filluar në 2020, është një program I përbashkët I Fondit Shqiptar Amerikan për Zhvillim me kompaninë polake Software Development Academy. E mbështetur shumë fort nga bashkia dhe nga Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit, së bashku me disa bashki tashti sepse jemi në lojë në Korçë, ku sapo kemi mbyllur grupin e parë, në Fier, në Durrës dhe shumë shpejt besoj edhe në Shkodrë. Akademia është një themelim I përbashkës, një joint venture, dhe ndaj quhet Software Development by Protik, sepse është marë mundësia e SDA-s e hostuar nga Protiku. Kemi punuar për gjatë gjithë këtyre viteve, për të rritur aksesueshmërinë në shërbime për personat me aftësi ndryshe. Kemi mundësuar që reformimi I skemës së mbështetjes për personat me aftësi ndryshe të mundësoj jo vetëm një sistem vlerësimi mbi baza biopsikosociale, por mbi të gjitha të mundësoj që të japë një dritë shpresë atyre që kanë nevojë më shumë se të gjithë tjerët për shpresë, për ndihmë, për përkujdes. Ndaj, mekanizmi ynë I punësimit edhe për personat me aftësi ndryshe ka filluar të jap frutet e para. Të jap frutet e para sepse nëpërmjet të gjithë strukturave, por mbi të gjitha elementëve të reja, të cilat po krijohen për sa I përket detyrimit që të gjithë bizneset kanë për të patur në punën e tyre. Punonjës me aftësi ndryshe, institucionet shtetërore kanë për të patur në administratë dhe në strukturat e tyre. Punonjës me aftësi ndryshe të bëhet një realitet. Dhe me gjitha të ju mund thoni, po këtë e ka ligji, po e ka ligji. Dhe ne këtë po bëjmë, po zbatojmë ligjin, por me një qasje gjithë përfshirëse. Sepse ashtu si kurse e thash në parimet tona, zhvillimi gjithë përfshirës për të mos lënë askënd pas është prioritet I prioriteteve. Ndaj, mbështetja për personat me aftësi ndryshe është e fokusuar tek integrimi tyre, tek gjithë përfshirja
dhe mbi gjitha tek aksesueshmëria. Sa shumë hapa janë bërë përpara në shërbimet online. Sa shumë shërbime sot ofron i Albania. Sa shumë shërbime sot ofrohen në gjithë sistemin e shëndetësisë elektronike. A janë ato të gjitha të përdorshme edhe për personat me aftësi ndryshe? Pa tjetër që po, po a duhet bërë më shumë sepse ka element të cilët mund përmirësohen? Pa tjetër, kjo rrit aksesueshmërinë, por kjo sjell edhe një zhvillim gjithëpërfshirës për shoqërinë tonë. E nëse programet tona të mbrojtjes sociale janë reformuar apo konsolidohen, fondi social, një instrument i ri që incentivon nëpërmjet planeve sociale të gjitha bashkive ngritjen e shërbimeve sociale në territor, është një tjetër instrument i cili ka ndihmuar përgjatë kësaj kohe mbi 3000